Deputetët e majorancës i kanë kërkuar qeverisë që të mos sjellë ligje me arnime por të hartojë ligje të reja e të plota. Gjatë diskutimit të projekt ligjit për sigurimet shoqërore, deputeti Ervin Koçi ka deklaruar se do të ishte më mirë që të hartojë një ligj i ri për këtë çështje kur ndryshohen kaq shumë nene. Ndryshimet ligjore kanë 49 nene. Pse nuk bëhet një ligj të ri? Sepse duke bërë një ligj të ri, mbasi do ishte më i përshtatshëm dhe më i lehtëshëm për të gjithë, sesa bëni ndryshime të 50 neneve. Se nuk keni bërë ndryshim të një neni, apo dy neneve, apo 5 neneve. Po keni ndryshuar 50 nene, pak keni bërë ndryshime thelbësore në ligj, që janë shumë të rëndësishme. Ndërkohë, deputeti Arben Çuko ngriti shqetësimin e pensioneve të ushtarakëve që nuk përfshihen në këtë ligj. Pra ju thoni që adhe ta kalojmë këtë ligjin, bazë pasaj, se qa bëjmë ne me këtë ligjin e ushtarakve, është çështje diskutimit të më vonshëm. Unë nuk e shof logik të qëndësishme këtë që po thoni ju.